Arsyeja e takimit të sotëm është nënshkrimi i një marrëveshje tjetër që ka për synim përmirësimin e cilësisë së jetës së qytetarëve tanë përmes garantimit të një mjedisi më të pastër që njëkohësisht ndikon në përmirësimin e shëndetit publik. Marrëveshja në fjalë do të mundsoj ofrimin e infrastrukturës për menaxhimin e mbeturinave në Prishtinë, Prizren dhe Gjilan, e që është pjesë e programit më të gjerë për menaxhimin e mbjetjeve të forta, pra faza 2 deri në fazën 4. I cili menaxhohet nga KfW dhe me mbështetjen edhe të Bashkimit Evropian. Projekti ka për qëllim të kontribuojë në menaxhimin e qëndrueshëm të mbetjeve në përputhje me parimet e mbrojtjes së mjedisit, si dhe të kontrollojë depozitimin e mbetjeve sipas strategjisë kombëtare për menaxhimin e mbetjeve. Projekti synon të kontribuojë në mbrojtjen e burimeve natyrore, përmirësimin e shëndetit publik dhe reduktimin e gazrave serë. Kryesisht, projekti do të fokusohet në garantimin e infrastrukturës adekuate për menaxhimin e mbeturinave, pra në komunat Prishtinë, Prizren dhe Gjilan, dhe vlen të theksohet se marrëveshja e grantit që do të nënshkruhet sot nuk është e vetmja në këtë drejtim, sepse pra kishim edhe një grant prej 19 milion euro nga KfW, marrëveshje që tashmë është ratifikuar, si dhe një marrëveshje tjetër me vlerë 1 milion euro, e cila gjithashtu është ratifikuar. Ndërsa sot, pra do të nënshkruajmë marrëveshjen tjetër, që ka vlerën e 12,6 milion eurove, që është kontributi i Bashkimit Evropian, përmes fondeve IPA menaxhuar nga KfW. Këto mjete më pastaj do të ofrohen edhe tek kompania për menaxhimin e deponive të Kosovës, në mënyrë që të ketë zbatim të mëtyteshëm të projektit. Embassy are present today because KfW is German Development Bank. We are implementing on behalf of the EU and the German government this important project on waste management. And while Germany already committed 20 million euro grant for this project some time ago, now it's this new contribution from IPA funds of the EU. And Minister, you mentioned the 6 locations where the waste management will be improved, and I think we are all aware that the problems are very pressing, and the CEO of KLMC is today. He knows much better than me how urgent the need of actions it is, and I think especially here in Pristina, where there is the old landfill in Mirash, which is almost really collapsing and causing a lot of risk for the environment because the gas emission is very high, but also for the health of the people from the gas, but also the fluid that is going to the groundwater. So it's important to act, and it's well prepared, but if you allow me, there is still one outstanding issue on the permits for environment, on the land ownership. And yeah, the big hope is, we know that from many countries, that when it comes to landfills and permit, it can easily become also a topic of political discussions. But I think seeing the urgent need for action, it's important that all stakeholders, whether at the local level, at the central level, work together to take care that this project can go ahead in time. So Kosovo, on its way to the EU, certainly is putting a lot of emphasis on waste management, and a lot of steps have been taken, the law on waste, but also like this project as a significant investment in the improvement of the condition. But the challenges remain high. If I'm not mistaken, still about 30% of the waste is not collected. There are 1,500 illegal dump sites, and many of the existing landfills need to be improved. And beside the legal framework and also the investments that are needed, there are 2 areas I would like to emphasize. One is waste is also very much about addressing awareness and perception, and I think changing also the way the public thinks about waste management and changing the practices in daily life. That's important. And the second area, that's recycling. That's still at the early stage. It's very much still left to the private sector and to the informal sector, and there it's also very important to integrate it in a
formal waste management system. In KfW, we have a saying that water projects are challenging and waste water projects are more challenging, but waste management is the most challenging because it really needs actions on many levels, local, central level, but also this public awareness that I mentioned. But as KfW and Germany and the EU, I think we are very committed to take that challenge and to support you, because waste management, it's about environment, and for you also important on the way to meeting the EU standards. It's also about the well-being of people, but it's also about job creation. And I think also, if you think in a wider sense, job creation, if you think about tourism, waste management is also playing a vital role. So yeah, we are very happy to be here today, and if I may allow, certainly we all look for the day when Kosovo is also joining the EU, and then maybe the slogan could be Green Kosovo with a big heart. So let me finish with this, and I'm looking forward to the signing. Shumë faleminderit nderuar zotri Miller. Shpresojmë pra që nuk do të jetë e largët ajo ditë kur të bashkohemi bashkë në Bashkimin Evropian. Gjithsesi, deri atëherë kemi shumë punë. Është kënaqësi për mua të jem sot këtu në cilësinë e kryeshefit ekzekutiv të ndërmarrjes për menaxhimin e deponive në Kosovë, që është ndërmarrje publike që e ka mandatin për menaxhimin e deponive sanitare në vend. Ne si ndërmarrje menaxhojmë tash për tash 4 nga deponit kryesore në vend, dhe vitin e ardhshëm presim të na bashkohet edhe deponia e Pest dhe një stacion transferi që i mbulon pak a shumë rreth 80% të nevojave deponuese në vend. Pra vitin e ardhshëm pritet që ne t'i pranojmë rreth 80% të mbeturinave sanitare që deponohen. Për gjendjen e deponive nuk kemi nevojë të flasim shumë. Ka qenë vazhdimisht në media, ka qenë vazhdimisht pikë e dopt e vendit tonë, paraqitur edhe në raportet e progresit, në raportet e vendeve të Bashkimit Evropian në procesin integrues. Dhe ky program është qendror si për ndërmarrjen që e udhëheqi unë, si për vendin tonë. Nëpërmjet këtij programi, gjendja e deponive sanitare në vend pritet të ndryshojë drastikisht. Kemi pas një keq menaxhim të gjatë të këtij sektori, kemi pasur mungesë të planifikimit adekuat, kemi pasur mungesë të investimeve adekuate, gjë që ka sjellur te dëmet e mëdha që janë shkaktuar në ambient dhe në rrethinën ku deponit tona operojnë. Nëpërmjet këtij programi, ne do t'i shndrojmë deponit tona që sot operojnë pa lejet adekuate, pa respektimin adekuat të kritereve ambientale dhe kritereve të tjera për menaxhimin e deponive, në deponit të cilat operojnë brenda rregullave të lojës, pra operojnë njëjtë siç operojnë deponit në botën e zhvilluar. Natyrisht këtu do të theksuar që menaxhimi i deponive dhe menaxhimi i mbeturinave në përgjithësi, siç e tha dhe zoti Müller, është shumë sfidues, ka qenë sfidues për gjitha vendet që i kanë hyrë tranzicionit drejt ekonomisë qarkore, dhe për neve është shumë sfidues, por ne kemi shumë shembuj që mund t'i shohim se si është bërë në vendet të tjera. Është një fushë e cila kërkon angazhim nga nivelet të ndryshme të qeverisjes, por kërkon edhe një ndryshim kulturor, një ndryshim të mënyrës së jetesës. Në të ardhmen presim, pra nga viti i ardhshëm presim që të fillohet me ndarjen e mbeturinave, që gradualisht ta reduktojmë sasinë e mbeturinave që deponohen, dhe një pjesë gjithnjë në rritje të mbeturinave ta kthejmë në ekonomi, e cila do të ndikojë në mbrojtjen e mjedisit, por edhe në rritjen, në krijimin e vendeve të punës në një sektor siç është reciklimi. Nëpërmjet këtij programi, ne do ta eliminojmë problemin që e kemi me trajtimin e ujrave të zeza në deponit tona, që është një problem serioz
mjedisor dhe do ta eliminojmë rrezikun nga gazrat duke i trajtuar ato në mënyrë adekuate. Jemi angazhuar në këtë kohë për zgjidhjen e problemeve pronësore, me që deponit kanë operuar në prona të cilat nuk kanë qenë në pronësinë ose posedimin ligjor të kompanisë tonë, as të qeverisë së Republikës Kosovës. Jemi duke punuar për sigurimin e pëlqimeve adekuate mjedisore dhe më e rëndësishmja tash ekspertët janë duke bërë dizajnin konceptual të deponive dhe gjitha intervenimeve që janë gjithsej 7 si pjesë e këtij programi, duke filluar nga rajoni i Prishtinës, që plani është të jetë në Lipjan, Ferizaj, Gjilani, Prizreni, Peja, Istogu dhe Podujeva. Në gjitha këto intervenime do të ketë transformim rëndësor të gjendjes përgjatë kohëgjatjes së këtij programi, i cili shpresojmë të filloj dhe jemi duke punuar që të filloj me implementim në terren gjatë pjesës së parë të vitit të ardhshëm.